Janari i këtij viti shënon 20 vjetorin e vrasjes së luftëtarit besnik të Atdheut, strategut ushtarak dhe njeriu të pakursyer për arritjen e lirisë dhe demokracisë në Kosovë, kolonel Tahir Zemaj. Vrasja kolonel Tahir Zemajt ishte vetëm njëra nga vrasjet e pas luftës në Kosovë, të organizuara dhe të skenuara nga ata që mendonin dhe vepronin ndryshe nga kolonel Tahir Zemaj dhe bashkëluftëtarët e tij, nga ata që asnjëherë nuk ja deshtën të mirën Kosovës dhe qytetarëve të saj. Tinzarët dhe dashaketësit e Kosovës nuk kursyen asgjë nga skenari i tyre për vrasjen e Tahir Zemajt, madje ata nuk kursyen as jetën e djalit dhe kushëririt e tij, të cilët në ditën kritike ndodheshin së bashku me kolonelin Zemaj. 20 vite më parë, ish koloneli ushtarak i UÇK-s Tahir Zemaj, së bashku me gjallin dhe kushëririn u vra në rrethana misterioze në Pej. Ngjarja kishte ndodhur në afërsi të kombinatit të drurit, derisa vrasësit i dolën në prit dhe në mënyrë tinzare i organizuan atentatin. E përnder të 20 vjetorit të vrasjes së kolonel Zemaj, u bën homazhe dhe vendosën kurora me lule. Më pastaj, u mbajtën edhe disa fjalime, ku fillimisht në emër të bashkëluftëtarëve të kolonelit Zemaj, uftua të marrë fjalën generali Fadel Hadërgjonaj. Kosova e dalur nga lufta e përgjokur, e shkatruar, me shumë të vrarë plagosur, zhdukur, kestrajtuar, të pagjetur, gratë e dhënuara e shumë mizëri tjera, të shkaktuara nga armiku shekullor serb, pa institucionet e veta, me qytetar, të pa sistemuar dhe pa akomoduar, të trazuar e tepër të hutuar. Nga pasojat e luftës, nga euforit e rrymave e individve që imponoheshin në forma dhe mënyra jo normale, veprime kriminale, etiketime, plaçkitje, uzurpime, vrasje enigmatike, përçarje e shumë të këqija që ishin e kundërta e misionit e qëllimit të luftës dhe gjaku të derdhur për shlirimin e Kosovës. Për njerëzit me edukim dhe intelekt mesatar, e të mos flasim për intelektual, elita e drejtues të mirëfillt, ekspertë e analist, media e shlirimtar të denjë, këto veprime ishin të tmerrshme dhe papranueshme, tmerre që vetëm Serbia i kishte bërë. Tani po bëhen në interesin e saj. Kush janë këto dorë zezë? Kush janë këta që në ditën e sotme, 20 vite më parë, qelluan mbi kolonelin Tahir Zemaj, të birin e nisin dhe kushëririn Hasanin? Këtë përgjigje kërkojmë në vazhdimësi tani 20 vite. Organet gjetëse ndërkombëtare e vendore, duke ndryshuar e bartur kompetenca nga një mision në tjetrin, me reforma e pa reforma, nuk arritën të zbardhin këtë mërtaj të zezë që përgjaku Kosovën e përgjaku nga lufta. Të nderuar pjesëmarrës, pa dashur të përshkruaj shumë histori, do të përpiqem të prezantoj një kronologji të ngjarjeve, duke potencuar rolin vendimtar të komandant Tahirit. Kisha dëgjuar shumë për oficerin Tahir Zemaj, nga Streci. Nuk e kisha takuar asnjëherë më parë. Isha në Gjermani dhe mbaja kontakte me kolegë nga ish armata, ku lakoja emri Tahirit, si trim, si burr trim e ushtarak i Zotit. Para nisjes për Shqipëri, mora udhëzimet nga Sali Qekaj, i cili krau udhëzimë foli edhe për Tahirin. Saliu në biseda telefonike ishte i kujdesshëm, por arrinte ta përçante mesazhin e plotë. Kur ta arrish, do të futesh në nëmbrellë. Drejtues do kesh ekspertin ushtarak të kamësërisë e sidomos mortajave. Është i anës tonë, kështu më tha Saliu. Nga përvoja e luftrave në ish Jugosllavi, sidomos Kroacia e Bosne, e kisha të qartë se sa vendimtarë janë mërtaja, dhe sa të domosdoshëm janë ekspertët për përdorimin profesional dhe efikas të tyre. Kështu që u gëzova shumë. Ditën e dytë të qershorit e takova për herë të parë në ambientet e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës Kosovës në Tiranë. Në orët e pasdites, me prezencën e rreth 30 eprorve, kolonel Krasniqi mbajti takim.
shpalosi vizionin, konceptin, objektivat, qëllimet dhe hopat e menjëhershëm dhe për fozat e mëtejme. Për luftë dhe çlirimin e Kosovës. Grupi i parë me detyra të qarta të udhëhequr nga Tahir Zemaj, Sali Çekaj, bashkë me antarët e grupit të tij, Saim Tahir me veturën e tij të sjellur nga Zvicra, Ismet Çekaj, eprorët Bajram Stojkaj, Sefatin Kuçi, unë dhe Istref Komaj, të nesërmen heret në mëngjes udhëtuam për Troboj. Tre ditë qëndruan në Varamcur. Komandant Tahiri bashkë me Saliun arritën të kontaktojnë organet kompetente të zonës, duke koordinuar dhe bashkërënduar veprimet. Brenda limiteve që lejon të shtetit shqiptar në atë ku. Pashtu, takuan edhe kryeministrin e qeverisë Republikës Kosovës në ekzil, zotin Bujar Bukushi, duke i prezentuar situatën dhe parashtruar kërkesat e qarta për mbështetje të luftës. Pas tre ditësh, vendoset shtabi në shkollën e Vicidolit, aty ku Zenuni Drizaj kishte krijuar një bazë materiale me arme me municione modeste. Komandant Tahiri tani shpalos hap pas hapi aftësitë e tij organizative, komanduese, profesionale dhe atë në shumë drejtime. Mobilizim, strukturim, pajisje, stërvitje, thjesht nga asgjë apo copëzat, arrin të krijojë formacione serioze ushtarake. Pas dy javësh formohet brigada 134 e para e ushtrisë shërimtare të Kosovës me komandant Tahirin. Një herit, përgjegjës dhe përbërthamat e brigadave 131 me komandant Rustem Berisha dhe 133 Kemal Shaqiri. Kështu, me 21 qershor 1998, këto formacione betohen para komandantit të shtabit suprem Forcave të Armatosura të Republikës Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqit. Dhe pas tre ditësh gjendën e Kosovës. Suksesit e këtyre formacionëve në për betejë janë të shumta dhe të njohura botërisht. Do veçoja betejën e Logjës në udhëheqjen e drejtë për drejtë të komandant Tahirit dhe atë të Koshorës, e planifikuar, organizuar dhe realizuar po nga këto formacione plus batalioni diverzant të vëzhgus i komanduar nga zoti Anton Çuni. Dy betejat të përgjakshme. Uran shumë luftar, komandant, e herojt vërtet luftës, por dy beteja të udhequra në mënyrë profesionale, që tërpruan ushtrin ashtu quajtur qelore, si zdinin të quen in vehten ushtri armikut. Forca serbe psuan disfat klasike. Beteja Logjës i tronditi, duke i bindur, se tani do përballen me formacionet rregullta ushtarake dhe se fundi i tyre filloi. Kurse beteja Koshorës ju shkaktoj të merin, e ferin dhe se fundi i tyre veç erdhej. Të ndëruar pjesmas, në aspektin ushtarak, si njën nga protagonistët dhe vartësit e komandant Tahirit, do të konkludoja fjallën time duke potencuar 7 lirat universale ushtarake që karakterizonin komandantin tim. Lojaliteti apo besimi në institucionet e Republikës Kosovës dhe leadershipin e prezidentit Ibrahim Rugova, besimi në vartësit dhe anasjelltas, si dhe besimi në fitore. Nderi i luftarit të den profesional dhe tradicional shqiptar, duke mos shkelur etiken dhe sjellin ushtarake. Detyra për shërbim ndaj dhev dhe luftës për shlirimin e Kosovës, shërbimi vetmohus, shembulli personali udhëheqjes dhe sakrificës, integriteti dhe ndershmëria e ushtarakut, respekti ndaj bashkëpunëtorve, qytetarve, aliatëve dhe respektimi i ligjeve të luftës. Guximi personal për të përballur me armikun në çdo situatë të mundshme, dhe ai profesional për të shpalosur të vërtetën. Krejt fund, komandant Tahiri ishte ushtaroku më madhor që njoha gjatë luftës, i vendosur, i përkushtuar, profesionalisht i përgatitur, aftësi dhe shkatësi të larta fizike e mendore, energjik dhe i kalitur për vendimarrje edhe në situata stresuese, lider karizmatik me shumë autoritet, nga vetë qëndrimi dhe paraqitja e tij. Dhunti, drejtuese dhe shumë komunikativ. Ushtarak dhe komandant i përmasave të ushtrive të mëdha dhe luftrave moderne.
Lavdi, jetës dhe veprës heroit, ta erzemaj, lavdi e nisit dhe asonit, i përjetëshëm qoftë kujtimi për ta. Faleminderit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, gjatë fjalimit të ti, kërkoj zbardhjen e rrethanave të vrasjes të Tahir Zemajt dhe familjarve të ti. Jemi mbledhur sot këtu për të kujtuar e nderuar njërin ndër figurat dhe personalitetet më spikatura të luftës së Kosovës, heroin ton e të vendit, kolonel Tahir Zemajn, si dhe djalin e ti Enisin, dhe ish kryetarin e forumit të rinis Hasan Zemaj, të cilët 20 vite më parë në njëhet e krimeve të territ u vranë gjak të ftohtësisht. Sot ndjejmë së bashku me familjen e tyre, ndjejmë me bashkëpunëtorët e bashkëluftëtarët e tyre, siç dhe ndjejmë me gjithë popullin e Kosovës për humbjen e tmeshme të 4 janarit të vitit 2003. Kolonel Tahir Zemaj, pa dyshim që ishte dhe mbetet ikon e qëndresës politike e ushtarake kundërshtypjes e represionit sërb që për i bëhet shqiptarve të Kosovës në vazhdimësi. Ushtarak me profesion, luftëtar e udhëheqës i dalluar në luftën e Kosovës për liri, për pavarësi dhe për demokraci, ai mushua në kohë paqeje. Dhe ndoshta kjo përbënd dhe dhimbje në plakën më të rënd, sepse për Tahirin, Enisin e Hasanin, lufta kishte përfunduar në qershorin e vitit 1999, ditën kur forca sërbe u dobuan nga Kosova. Porrikja atyre në kohë paqeje qëndron si dëshmi e një lufte të papërfunduar ndaj njerëzve të Zot e patriot të mëdhenj të vendit. Sot kujtojmë Tahir Zemajn si një patriot shembullor që qëndron mu në themelet e lirisë e vet shtetit të Kosovës. Profili i tij prej ushtaraku ishte shenjë e një kalitje familjare ndër brezash. Përderisa pjesëmarrja në luftën e Kosovës ishte mision jetësor për të. Ai thjesht ishte i lindur për këtë rrugtim. Dhe kur ky rrugtim nisi, fati i tij ishte vetëse i shkruar. Tahir Zemaj ishte arrestuar si udhëheqës ushtarak i ushtrisë lirimtare të Kosovës në rajonin e Dugazinit, duke u shëndruar kështu jo vetëm në prisë lufte, por edhe në simbol të organizimit mirëfillt luftarak në këtë anë. Thyerja e forcave serbe në përbetia që komandonte kolonel Zemaj ishin bërë rrëfime mburrje që merrnin zë e anë në përgjithë Kosovën. Kujtojmë betejën e Logjës, ndër shumë betejat të tjera, për të kuptuar sakt për masën e organizimit të ti të bëmës e vetë qëndresës e luftëtarve tanë në udhëheqjen e ti. Ishin pikrisht këto betejë dhe të tjera plot të udhëhequra nga kolonel Zemaj, që i dhanë motiv djemve e majzave të kombit anë mban vendit në sakrificin e tyre sublime drejt altarit të lirisë. Gjitha këto përpjekje sot mbesin rrëfime të historisë së lavdishme të luftës shlirimtare të Kosovës, të kolonel Tahir Zemajt, si një ndër udhëheqësit e kësaj lufte në këtë anë, e të përpjekjes sonë shoqërore për liri e jetë të lirë në vendin tonë. Të nderuar të pranishëm, e nderuara familje Zemaj, sot këtu po kujtojmë e nderojmë figurën shumë dimensionale të Tahir Zemajt. Për të një luftëtar i prisit madh, duhet ta rikujtojmë se ai ishte njëri ndër njerëzit më të afërt të presidentit Rugova, të cilin gjithmonë e mbante për komandant suprem të forcave të armatosura të Republikës së Kosovës. Ai ishte njëri pesnik, parimor e me vizion për të punuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës në rrugën e presidentit Rugova. Sot nderojmë pashtu dhe nisin, dëbirin e ti, jeta të cilit u ndërprej ende pa nisur mirë. Siç nderojmë në veçanti dhe Hasanin, i cili ishte kryetari forumit të rinis të LDP-s në Deçan. Kujtojmë se Hasan Zemaj, në kohët luftës, nuk ishte vetëm kryetari forumit rinor, por dhe luftëtari fort në vijat e para të fronit. Hasani ishte bërë shembull për shumë të rinjet të reja për të bashkangjitur luftës për shërim të vendit. Dhe të rinjt e të reja të sodit duhet shikojnë drejt figurave si ai, e shokve të ti, për të kuptuar peshën e barrës që gjeneratet e tyre vetëm 2 dekada më parë kishin për këtë vend. Fatkesisht, edhe pas 2 dekadave të vrasjes së Tahir Enes Esa Hasan Zemaj, autorët e krimit mbesin të pazvoluar, dhe kjo pashmangshëm e rëndon edhe më shumë dhimbjen e familjarve të bashkëpunëtorve dhe të gjithë neve në familjen e tyre politike. Dhe sot nga këtu, dua të besojmë se drejtësia, herdo kur do të thotë fjalën e vet për këto krime të tmerrshme që ndodhen në pasluftën e Kosovës. Duam të besojmë dhe shpresojmë që detorët dhe ekzekutorët e këtyre akteve të tmerrshme, herët ose vonë, do të dalin para drejtësisë dhe do të marrin dënimin e merituar. Atë të tanishëm dhe atë që do t'ja jep historia.
të nderuar të praneshëm, e dashura familje Zemaj, Lidhja Demokratike e Kosovës ndjet krenare për misionin historik të Tahir Zemajt, çlirimin e Kosovës, ai mbetet model frymëzimi për gjeneratat e tashme dhe atyre që do të vinë pas nesh. Vepra ti është udhërrëfys për rrëptimin tonë politik, për quar në fund misionin që ata së bashku me rënjë tjerë të Kosovës e nisën vite më parë. Një Kosovë të avarur e sovrane, antare e barabart e familjes e euroatlantike. Kolonel Zemaj do të kujtohet gjithmonë si burtrim, luftëtar i Iliris, e mbi gjitha si hero i Kosovës. Lavdi e përjashme për kolonel Tahir Zemaj, të birin Enisin dhe për Hasanin. Ju falënderit. Historiani Frashër Demaj gjatë fjalimit të tij me rastin e 20 vjetorit të kolonel Zemaj, tha se në rrafshin politik, Tahir Zemaj njohu dhe respektoi platformën politike, kushtetutën e Kaçanikut, institucionet e Republikës së Kosovës përfshirë këto, Ministrinë e Mbrojtjes së Republikës së Kosovës nën autoritetin e Ministrit Ahmet Krasniqi dhe për Komandant Suprem të Forcave të Armatosura të Republikës së Kosovës njëhte autoritetin e presidentit Dr. Ibrahim Rugova. Në mozaikun e personaliteteve që u flijuan për lirin, shtetin, pavarësin, paqen, demokracin dhe perspektiven kombëtare, bën pjesë edhe kolonel Tahir Zemaj, një nga komandantët më të shquar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në këtë kontest të holl për nga vëllimi për të ngjeshur dhe të shuar nga përmbajtja, do të përpishen të risjell në kujtesin e miqve ish oficerve dhe bashkëpunëtorve të Tahir Zemaj, vlerën e një njeriu të përcaktuar dhe të palëkundur në rrugëtimin drejt lirisë e Kosovës, lirit e cilin e ndëruan për nuk e pan brezat e tërë që sakrifikuan jetet e tyre, por që me vete morën pikpyetjen e madhe pa e ditur si do të bëhet fati i Kosovës. Tahiri u lind në Strelc me 28 vjetor 1952. Shkollën fillore përfundoi në Strelc dhe Isniq, kurse të mesme në gjimnazin 11 maj në Pej. I shtyrë nga dëshira e babait, a i regjistrohet në Akademin Ushtarako Teknike në Zagreb. Vitin e dytë me sugjerimin e General Ramiz Abdylit kalon në Akademin Ushtarake të Forcave Toksore në Beograd. Në këtë akademi kishte takuar 28 kadet shqiptar, në mesin e tyre edhe Ahmet Krasniqin. Në vitin e tretë dhe të katërt, Tahir Zemaj vazhdon specializimin dhe diplomoi në Akademin Ushtarake në Sarajevë. Që nga viti 1973, ai e filloi karrierën fillimisht si nëntoger, e pastaj në pozita më të larta në hierarkinë ushtarake, në qytete dhe post komandat e ushtrisë, përfshirë këtu edhe shërbimin në Pej dhe Prishtinë. Gjatë viteve të tij të shërbimit, ai krijoi një eksperiencë prej ushtaraku, të cilën e shfrytëzoi në interes të lirisë së popullit të Kosovës, atëherë kur ai dhe oficerët tjerë të karrierës u ftuan për mobilizim nga institucionet e Republikës së Kosovës. Me ndihmën e Sali Çekajt, ai vuri kontakte me përfaqësuesit e qeverisë së Republikës së Kosovës në ekzil. Saliu i kishte sugjeruar Tahirin edhe për kontaktet me forcat amerikane në qendrën për zbulim dhe kundërzbulim për Evropën juglindore në Augsburg. Me 21 qershor 1998, kolonel Zemaj së bashku me qindra ushtar dhe eprorë, në prezencën e Ministrit të Mbrojtjes, kolonel Ahmet Krasniqit, u betua para flamurit duke marrë në komandën e ti brigadën 134 dhe bërthamet e brigadave 131 dhe 133 të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ministri Ahmet Krasniqi e kishte dorëzuar Zemajt flamurin e luftës, duke e urdhëruar që të mos lejoj asnjëherë që ky flamur të bie në duart e armikut. Gjatë marshimit nga Shqipëria për në Kosovë, kolonel Zemaj në kryet e brigadave 131, 133 dhe 134 pati edhe pengesat të ndryshme nga element të papërgjegjshëm, sjellja të cilëve krijon të përshtypjen se ata ishin pjesë një orkestre enigmatike, sabotuese, e cila nuk kishte nxjerrë në sipërfaqe dirigjentin e saj.
Si dhe qoftë, Tahiri dhe oficerët e tjerë të matur dhe të vetëdijshëm për arsye në hyrjes e tyre në Kosovë, përpara kishin vetëm një armik, dhe ato ishin forcët armatosura të ushtrisë, policisë, njësiteve elitare dhe paramilitare serbe. Prandaj, asnjëherë nuk ranë prej e kokëbëshësisë dhe dashaqeqësisë së eksponentëve me pikpyetje dhe shumë të panjohura. Pas hyrjes në Kosovë, Zemaj e udhoqi me sukses luftën e Lodhës, njërën ndër betejat më të suksesshme në të cilën forcat policore dhe ushtarake serbe numëruan humbje të konsiderueshme në njerëz dhe teknik luftarake. Veprimtaria e kolonel Zemajt mund të analizohet nga këndvështrimi politik dhe ushtarak. Në rrafshin politik, Tahir Zemaj njohu dhe respektoi platformën politike, kushtetutën e Kaçanikut, institucionet të Republikës së Kosovës, përfshirë këtu Ministrin e Mbrojtjes së Republikës së Kosovës nën autoritetin e Ministrit Ahmet Krasniqi dhe për Komandant Suprem të Forcave të Armatosura të Republikës së Kosovës e njifte autoritetin e Presidentit Dr. Ibrahim Rugova. Në rrafshin ushtarak, Tahiri ishte doktrinar dhe profesionist i shkëlqyer që tregoi dije, guxim dhe devotshmëri. Tahir Zemaj ishte drejtues, ideator dhe udhëheqës i betejave ushtarake që kishin për qëllim çlirimin përfundimtar të Kosovës. Ai kishte të qartë gjithnjë se vetmja rrugë për çlirimin e Kosovës ishte afirmimi i çështjes së Kosovës, krijimi i miqve dhe përkraja diplomacisë ndërkombëtare për të pasuar me luftën armatosur për çlirim kombëtar. Pra, kolonel Zemajn mund të konsiderojmë si një nga personalitetet e rralla të UÇK-s që kishte sens për institucionalisti e ushtaraku, i ndërgjegjshëm për përgjegjësin historike që barti mbi supet e ti, bashkëpunëtorve, oficerve dhe ushtarve të përkushtuar për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Tahiri foli në dy vëllimet e ti për të vërtetën, luftën dhe sakrificat e ushtarve dhe oficerve të Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës në Shqipëri, në Kosovë dhe në betejat e luftës kundër Serbisë. Ai la manetin e tij të stampuar zeza mbi të bardhë për të vërtetën historike në të cilën besonte, rrëfimet, kronikat, ditaret, kronologjinë, fotografit dhe faktet e pakontestueshme që u rrëfej një histori të zhvillimit të ngjarjeve të viteve 1998-1999. Presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova deklarante dhe vlerësonte kolonel Tahir Zemajn si një burr të madh të Kosovës që punoi për lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e vendit të tij. Ai ishte shembulli i ushtarakut me kulturë shtetërore, gjithmonë i gatshëm për të mbrojtur e ndëruar vendin e tij. Për të njohur meritat ushtarake të kolonel Zemajt, presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu e dekoroi me urdhrin Heroi i Kosovës, kursën e përvjetorin e 7 të pavarësisë së Kosovës, kolonel Zemaj u dekorua nga presidenti shqiptar Bujar Nishani me medaljen Nderi i Kombit. Tahiri i dha lirisë së Kosovës jetën e tij të çmuar, pa pasur asnjëherë frikë nga vdekja. Tahiri, Hasani dhe Enisi u vranë për shkak të bindjeve të tyre politike dhe institucionale, si shkak pasoj e logjikës së degraduar dhe primitive të mbështetura në parullat e ideologjisë komuniste, më thoi za kush nuk është me mua është armiku im, e cila rëndon mbi ndërgjegjen e munguar të atyre që kishin qëllim pa pasur asnjë arsye. Sot, në 20 vjetorin e vrasjes sa tinzare, paq edhe qyçare, gjejmë zërin e arsyes për të ndëruar kolonel Tahirin, Hasanin dhe Enisin për kontributin e tyre të pashoq për lirin, pavarësin dhe ndërtimin e Kosovës demokratike. Paqin bekimin e Zotit dhe të kombit. Faleminderit. Nga familja kolonelit uftua të marë fjallën Armen Zemaj, i cili tha se sot është ditë e rëndë, por edhe krenarie për familjen. Kryetar, falënderit shumë gjithë ju
bashkëpunëtor tuaj, deputet, kryetar komunash, shumë të respektuar dhe të nderuar bashkëluftëtar të kolonelit, bashkëveprimtar të Hasanit, studentit të Nisit, oficer, komandant të njësive operative, të udhëheqësra nga koloneli të brigadës mërgimi, të mbrojtjes territoriale, po mbi të gjitha dhe ju bashkëfshatar, miq, familje të dëshmurve. Shumë do të kishim pas dëshirë që t'ju përshëndetshim emër për emër, veç e veç, në kujtimin dhe nderimin që keni bërë kolonelit Hasanit edhe Nisit 20 vite, së rreshtura për t'i nderuar, kujtuar dhe për t'lartësuar veprën e tyre. Por mbi të gjitha për t'na qëndruar afër në këtë ditë dhimbje, në 20 vjetorin edhe sot të vrasjes, por të vrasjes së mbetur peng i drejtësisë, i peshës së rënd të mungesës e tyre, po i peshës së rënd të muzbulimit edhe më të madhe sot e 20 vite më parë. Ju falenderoj shumë në emër të familjes Zemaj, në emër të fshatit Strelc, në emër të bashkëpunëtorëve dhe të bashkëveprimtarëve që gjithmonë, sikur sot dhe si ditën e kopshme, jeni bashkë me neve. Ju falenderojmë përzemërsisht. Fjalët janë të pakta, por nderi i madh i juaj është ajo që neve na përkujton rrugën e trasuar, trashëgimin dhe vlerat që duhet t'i ndjekim gjithmonë. Zoti ju bekoft ju dhe gjithmonë paqit gëzime në familjet e juaja. Faleminderit shumë. Tahir Zemaj ndonë se ishte i djathtë dhe ishte gjithnjë në krah të presidentit Rugova. Megjithatë, ai në misionin e tij prej ushtaraku ishte i pandshëm dhe jo politik. Kolonel Zemaj, me gjithë forcën e tij intelektuale dhe ushtarake, u angazhua maksimalisht për internacionalizimin dhe zgjidhjen e çështjes sonkomtare me mjetet demokratike, por krahas tyre përgatiti ushtrinë e fortë e cila do t'i rezistonte armikut. Përgatitjet e tij ushtarake në mbrojtje dhe shërbim të Kosovës ishin shumë vjeçare dhe ai, së bashku me ushtarakët e tjerë të kalitur mirë, si Agim Ramadani, Sali Çekaj e shumë ushtarak të tjerë, krijuan dhe udhëhoqën forcat e armatosura të Republikës Kosovës, e cila atë botë vepronte në nëmbrellën e Ministrisë së Mbrojtjes të Republikës së Kosovës dhe ministrit të atëhershëm Ahmet Krasniqi. Tahir Zemaj, e prar dhe ushtarak me përvojë gjatë luftës në Kosovë, ishte i përqendruar më shumë në zonën e Dukagjinit, zonë kjo në të cilën u zhvilluan luftime të ashpra përballë makinerisë serbe. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, bashkë me kryesinë dhe anëtarët e tjerë të partisë, pas fjalimeve qëndruan edhe në odën e familjes, ku aty kryetari Abdigjiku mbajti edhe një fjalim para të pranishmëve, duke thënë se Tahir Zemaj, padyshim që ishte dhe mbetet ikone qëndresës politike e ushtarake, kundër shtypjes e represionit serb që po i bëhej shqiptarëve të Kosovës në nënvazhdimsi. Ndaj dhimbjen e thellë për këtë ditë, po ky 4 janar është pak më i veçantë se rumbullakon 20 vite të humbjes. Po e kuptoj shpejt se koha po ec shumë shpejt, po dhimbja plakët në besin aty. Kjo odë, kjo shtëpi, kjo familje juaj, nuk duhet kujtoj vetëm 4 janarin si datë të dhimbjes, po mbi gjitha duhet kujtoj jetën e kolonel Zemajt, një figurë historike e popullit shqiptar të Kosovës, që ka lënë zhurmë të pashlyera ndërtimin e vetë gjerisë, pavarësisë e shtetësisë së Republikës së Kosovës. Dhe si të tillë, ne brenda shtëpisë sonë politike, do ta mbajmë gjithmonë afër vetit, do ta kujtojmë, do ta nderojmë, dhe mbi rrugën e trasuar nga ai bashkëpunëtorët e tij, dhe erojmë të tjerë për Republikës Kosovës, do të provojmë dhe bëjmë të ardhmen vendit. Në njëjtën kohë, dhe si parti politike, nuk do të pushojmë së kërkuari zbardhjen e këtij akti tragjik të historisë, së lirisë popullit Kosovës. Dhe prurim para drejtësisë së ekzekutorëve, po dhe për së civilit. Sepse për derisa
kemi mundje të tilla, as shqetësia jone, as arga jone s'mund t'jetë e mbarë as i gut pa vajtjen për Zotin si dhe është. E ne nuk u larguam nga këtu, pa marrë edhe një intervist ekskluzive nga deputeti Armen Zemaj, i cili falenderoj përzemërsisht qytetarët për pjesëmarrjen e tyre masive. Ashtu si 20 vjet me radhë, kolonel Zemaj, i biri i tij Enisi dhe Hasani, tashmë janë pjesë e çdo familje shqiptare që ka kontribuar në rrugtimin e shenjtë për liri e pavarësi. Është fatkeqësi që edhe 20 vite pas, vrasja makabre mbetet e pa zbuluar, kjo rëndon peshën e dhimbjes dhe një herit edhe lëndon edhe jetën institucionale dhe kërkesën për një shtet ligjor ose angazhimin ashtu si që kishte edhe koloneli edhe Hasani gjatë gjithë jetës së tyre. Fatkeqësisht gjithmonë në pritje, fatkeqësisht gjithmonë me shpresë, por dhar Zotit që drejtësia ta thot fjalën e vet. Kryesit e këtij akti makabër kësaj rastit nxorë ta marrin dënimin e merituar dhe familja, bashkëluftëtarët, bashkëveprimtarët, qytetarët të ndihen të lirë dhe të ndihen të sigurt në Kosovën e pavarur. Ky do të kishte edhe një justifikim për neve dhe mbi të gjitha që mos të kalojmë në një situatë kur drejtësia e humb peshën e vërtetësisë së saj dhe kalojmë në një anarki ligjore, kur pa barra e peshës ju bjen njerëzve, familjes edhe individve për të vërtetën e saj. Tahir Zemaj nuk vdesh në luft, edhe pse shkoj për të vdekur, por ai u vra tinzërisht nga kriminelet e tradhtarët. Ai u vra nga ata të cilët flisnin Shqip, por që në fakt nuk kishin gjak shqiptari. Lavdi jetës dhe punës e veprës së kolonel Tahir Zemaj.